ka zgjedhur të udhtojë nga Prishtina për në Shkup me eskortën e makinave zyrtare për t'u shmangur aeroportit Aleksandri i Madh, ndërsa gjatë qëndrimit në Maqedoni, ministri i jashtëm grek ka shmangur të gjitha institucionet dhe ambientet, të cilat kanë mbishkrime të Republikës së Maqedonisë. Venizelos, njëherë është zëvendës kryeministër i Greqisë, refuzoi gjithashtu konferencën e përbashkët me ministrin e jashtëm Maqedonas, Nikola Popovski, për shkak se në sallën e konferencave, në prapavi ishte mbishkrimi Republika e Maqedonisë. Kjo u bë e ditur dhe nga vet Popovski, i cili shtoi se gjatë takimit u bizetua për çështjen e emrit të Maqedonisë, por edhe për presidencën greke të Këshillit të Bashkimit Evropian. Megjithatë, vizita e ministrit të jashtëm grek nuk pritet të sjellë një zgjidhje në çështjen e emrit të Maqedonisë, e cila ka bllokuar dhe integrimin e vendit në Bashkimin Evropian dhe në NATO. Greqia insiston se emri i Maqedonisë nuk kupton pretendime territoriale të provincës greke, të quajtur gjithashtu Maqedoni. Venizelos vizitoi Shkupin zyrtar në kuadër të turit në kryeqytetet e vendeve të Ballkanit Perëndimor. Ai u takua me presidentin Maqedonas Ivanov, kryeministrin Nikola Gruevski dhe zëvendës kryeministrin për çështjet europiane Fatmir Besimi.